Posso... sono nevoie di Team Beach. Sono nevoie, nu mai știu. Perfect. Păjundenie prăchituivă, unia valeu de Mustafa. Kjo buli, kjo animejte, shumë klasik himje bo, na? Shumë klasik himje. Sot jena këtu përmejnë gjizu një videoklip, gaming, po nëse i keni për cilë videot tjera, që i kena bo challenge-in, mund ka ra dënimi që mës me lujt, sot vetëm këto të dytë janë, që për ja u përkujtoj, na? S'me lujt gaming video. Po, video gaming, unë s'kam drejt me lujt. Yes! E po të dënimi që më ra, do me thonë unë s'kam drejt me lujt, tash? Kanë me lujtë të të ditë, unë prej masë kam u konë publik. Veç me nga bo masashe që shërë, masashe që shërë, me nga pengu, kështu me nga pengu. Asal disët keqë. E, loja e sosh me kam u konë CSGO Danger Zone, të shofëmi, unë ka përqi se e kam bo si PUBG në, po së qërështë e du PUBG në shumë, ama edhe CSGO në e du shumë. Vje keqë që së në lujtë, se pa të shëfë shumë me lujtë, po të shofëmi këtë të ditë që i bojnë shumë lejtar të shofëmi. Ti Okej, pa upko, jalë shoj njonit pi uve rejni, kush do me lujt i par? Kingi. Wow! Ajde Kingi, se po bat shumë... Ajde ta shumë i Kingi, ajde ta shumë, minjer kam e zru, e si kur e Fortnite. Zero, zero, ata shumë zero kimi ba, dhe shtaj, zero. Ajde, dhe shimsh. Zero, zero, zero. Okej, ajde, pja shli rejnë. Kam e mërë një vëllë. Ona... Ej, vesh mërë e pak zonë. Ba. Ma nëjë se animejti maj fort. Që kishë buze. Për ti me nëjë se bulli o maj fort, për ti me nëjë se animejti o maj fort. Look life. A për din qysh. Që këtë zonën e kanë temën që zonën? Ki... Ki... Zero. Zero. Zero killsa. Shome zonë, no? Zero killsa. Ki? Ki. Ska shanta. Aj, ska shanta. Ma mërmenja që seleme zero. Eh? A tove? Shko e di? Une s'kam drejt me lujt. Lele, sa keq. Une s'kam drejt me lujt. Lele. Jam të vujt. Ja, mos vëllu, as pas ka për gjopi. Mas jam të shujt. Lele, far trapu vatë, me jam të vujt. I need cash, I need cash, man. I need money. Money. You can do it. You can do it. Oh, drët ka, hajtë, no, tja nëzër me gjujt. Kusha të gjujt, ote? Minu një pil. Ame me gruqa kime arej, pa. Nena, ku majdu, majdu. Flash, e mërë vëmë. Ja, me flash, me flash kam e mit. Me bello, me bello kam e mit. Ej, pëse si gjuhu me pin krom e krom me pak më qëtë. Aaaa, bravo. Aaaa, gjëtë atë hirë. Ajde, ku janë, ku janë, ajde. Më së dërzo kur. Menoj e luftën, më së dërzo kur. Ti je luft momentalisht. Momentalisht luft. Mos u dërzo. Lele, çfarë po ti vumë me antu? Nuk ka shloj. Nuk ka shloj. Life je. Life je luft. Me dek, mo, çfarë? Me dek, ki me dek. Ki me dek, mos. Fajesh, mo. Ska restart. Shushi mos e pengo. Koncentroje loj. Ska mu kthi. Ah, e ka pak shit. Bumë një, po da shumë i pun. Shumë jep në ishën qëjtë e bumë. Ma cëllë e loje. Atash jasë jasë ka më. Ma ka dalë fërë mos tani. Këndërshtart. Këndërshtart. Ajde. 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 Ti mund është bulli. Në pyrë me tisë. Pyrë. Shqipë granada, që njemi. Pishtat dhe i dalit që najt. Qëtu keve mundi? Në bje. Biri, biri! Uuuu! Headshot!
Merja parët, merja parët! S'kam shumë vërë. Meri parët. Qe. Bashë. Hajde, koncentroj. Mënoj luftën. Luft jetë ishte, momentalisht. Mënoj mirë, qka dush me bëhe. Koncentroj. Qa ajo. Hajde. Shabë. Lasti të shrejtë që të smë shmërtet të tango. Oh! Ja, vëjke senje me më kanë gjyë. Së këtë ishko strashnë. Qajo! Ajde! Bravo! Ti ki me mitë bulli. Ajde. Shumë fort atë edhe. E hangra. Opa. Se të ki hup për ditës që ki hi me lujtë këtu. Aaaa. Po paska të ishte shpija me lujtë dhe. Se s'ki ushtru. Ajde. Aha, e posh. E po, vedon e posh. Bra, flashback. No, pluma. Jaj. Se të më pëlqyti shka. Unë është edhe më mi. Jaj, të mi bim plumbat njëmë të shumë më sanikot. Unë është edhe më mi. Që ato? Që ato? Hajde, guguqe. Kom të papa. A, të ardzoj drone. Fiki qeter këtë. Ka lëzo dronë me. S'kam shkabaj. Tule për në shatgon pingat. Në zonja mune. Që shuj si qki babika dhe madhë qëtë më lukët. Që herë. Si po në zonë, ka dalë. Opa, pa, bravo loq. Qëtë më ki pëlqy shumë. Ajde. Taj, a me kilca, me kilca, sa me pa dalce. Kilca, s'ka ulo këtu, ose e fitoloj nëse hup. Aaaa. Ku hupëm me? Palo ku janë të më shëj. I gru epizodës. Qej. Edo pak. Bravo. Bravo, shumë fort. Aaaa, i ka në dalce. Ajde, veç edhe dy vej. Uuuu. Babik, ku jemi shef? Babik, del për para! Që qëtu diku, me si karë droni? Që një. Jo me në tonën, do këtë është. O, Inge, ajde me del për para? Ku kam shef, ej? Me t'i prish nervat, a? Nervat me t'i prish. Po një me të telefon këshu ku kam shef? Alo, ku jeve? Ati, ka se më pukat. A, për maska na. Alo? Për maska na. Del, be, a për një të mitë me e te boa. Del në të të mitë, gjalli. Del në të të mitë, qaja. Del në të të mitë. Po, ja ti me mitë, me kime të mitë tije, ja ti me mitë. Shevo kam shef. A, mama. Second place. Bravo. Shevo ku ka nejt njeve, do. Aha, në qosh. Që të lerë? Qëtëra, re, miro edhe i dyti miro më konë. E ti, me rënë si jo pjesmarja. Pjesmarja. Qum? Ajde. Qon delta? Ajde. E ki venin edhe me... Ashtu. Edhe me hupën. A u deshi këto me rove? Dyrë ketë për ma pës ti. Dime, ta po dhima talë ka që islu. Shok. Ha? Shok. Muhiq. A të u vluq të për mrejna me zërë. Mire ki vajmon. Ajde, shtaj. Ajde, një me ty. A disa t'jap t'i fora? A, farmdir. Një kill si t'a bëj shtek i sos për sante. Jave? Një vetë kjo për shepsim ma. Jo, s'ko fajt. Jo, s'di me lujt. Fol drejt. S'di me lujt. S'di me lujt. Fol drejt. Shka është e sejtë. Për ju me jo i fort. Kështë t'ja, si pike por nuk dhe asmeron tuk. Këtë në Havaj të një. Qikëshit. Pa, normal unë e ri, në Havaj unë e ri. Qikëshit, as derën s'di me qik. Shko, qële që?
Shish harma timit. Shireve, shohë në si luan Krasniqi, o, të imë si më shohë pak. Ne jemë, së të qëtë kajmë shë. A i del në i kujtë shtu, me grushta, tek a tek. A i do do, dhe të imë Krasniqi. Si video klipi fundit që janë i se ato stilat e pulles mi bo. Edhe të prejsh, kësë. Aha, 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 bok, sa bok, sa bok, sa bok, sa bok, sa dili, dili se edhe e sko. Sko kuma, dite klip. Pshaj! Ajde, Luan! Luan! Jo, ve di me! Luan, Krasniqi! Alo, ma s'ku sumit, ve? Luan, Krasniqi! Sumit, ve? Po, qish me smit? Rokem, shimbo! Ojo, jo, mit, mit! Mas që ka bor, ki bo, majmur! Bo te posht! Sko ka bor, ki! Me me matimi qëti. Shkona, mushe me pluma. Kuuu. Kise me, rovin një me. Pa x e ta me. Qita, ta. Energi i ki qata, që i qite pazë. Kuuu, kuuu. Qate. Qate. Pusht. Kumë shumë, kumë shumë. Qate, vla. O ti. Qek i pata, si pata përkom. Që nalë ku ki pluma mu mush. Pikolice, si pëtë në nalë. Heke ta, neke, vla. Ollosh. Mama, mësë. E di se mund është me instalu e... Atë lojnë me mocë, në tabletë dhe me lujtë. Ose e ti qka mush me lujtë, të tërisa ti? Po, ose kote gjikë. Kote gjikën e të shëllun këtu. E gjej. Na, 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 këshërë s'ma jep me më asënë. E ki edhe anë me lujtë. Qitë shkjep të kurin? Qitë shkjep të kurin? Ma olla i të silve që të... O, një me të olla, të kumë thonën që flok nuk jam vëshme shampon. Për me me në vaj. Valla, bila. Prit A të torë një dronë që anejna, diku që ne e kini, dikant, ti pa si ti përcenë të sejnë, qëto të u bu një farë lufte? Ani shuj, ja, ani shuj, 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 ani shuj, shuj, më sfalte. Më sfalte se ti e protivnik i ti, kondrështori. Ani, a petur ne, okej, thank you. E që një dronë? Që një dronë? Gjuj me gurë dronët. Ha? Gjuj me gurë. S'kam gurëze. O, anë gjitha ta gurëzeve, vëllo, shumë të da një. Si në Fortnite. Se në marë. Aha, nima, nima, vla. Nimet, nimet. A mu nga qëknina? Ollo, që jetu osil, be, jetu osil. Që deve, ku i mu shpe qëllë deve në vla, me. Si... A mu ko është zone, qëknina. Qëknu në gjatë. E ku që a qaja, mësu afro që ati? Ka e ku që a... Te e ku që a mësu afro. Zaglavita, vla, qa që. Zaglavita, zaglavita, i lo njerëzit mu mit. Pala me lo, edhe në fun kipë, opa, aha, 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 ta nalë, lafin gjiz, ta nalë. Ane mirë, merën si është. I gjoshti mu ka. Gjoshti e bova. Nja me gru se e kumë rejnë. Bala, qëto, qëto duke ta përës nërë. Ama, di ku a ka më punë, vla. A di që ushtëve të unë e të ti, viqë atë ti. Po, po. E, të ti që ka. Kira mësut, kira mësut, mëjni me po. Habim, vla, habim. Ane, hajde, që se bëllë këllit. Ne, pas këm një fa pacientit shumë gatë. Ka këm një të gatë? Një fa pacientit e pasëm të shumë gatë. Mi një shkoj me grusa si une. Jo, jo. Një Luan Krasniqi. Një Luan Krasniqi. Bërë të më gjëjtë. Luan, Nimo Krasniqi. E bërë, që që këmë, mi një. E bërë. Edhe i këmë këci në krije. Në krije, bërë. Ti me që jim këcen edhe mu në krije. Edhe ti në krije, a më shumë i gati i e. Shama të bërë. Ama priznat e bulit fito. Ha? Priznat. Ja bulit ma i fotësh. Jo, mu munu pak e fiton edhe bulit ti. Ama së munu është, që jetë kej që e ti. Bulit që sa vjetë ti të lujtën ti? Mëdhët vjetë. Pa. Që mëdhët mëdhët vjetë. Mëdhët mëdhët. Sa? Mëdhët mëdhët. A di sa në mëdhët mëdhët. Po dhe mëdhët mëdhët. Se di. Mëdhët mëdhët. Une s'kum lujt kur një. Jo, mëdhët mëdhët me të rejtë në bateri i ber. A, kësherëve shumë. Mëdhët Eja, i tëni. Që do folosh? Unë s'kum lujten. Ti s'ki lujtë, po? S'kum lujten, CSGO s'kum lujten. Kum lujt një pik gjashe me bot atë i ne. Edhe speeder solitate. E mirësham snajperkën edhe i rokësham. I pritësham bot atë. E po kësham shumë. Jo, la, po do me lujt? Jo, e di shko puna, me bot atë ki lujt, bot ki mejt. Pa, bot ki mejt, usha ja, shumë e ba. E, po, është. Ate unë kur të tiri me lytë kanë tërpë, unë e kam niki kalashi, unë e të fitoj, unë asi, unë e kësi. Po për ti, fort jam, unë, puri ka laj... Po, e dina ti, fort ti e ti. Për ti, ti e sobës të baje, ti e sobës të baje. Nimet, me një dorë të lujti. Pa ta statur të luj, Nimet. Blas mu si nuk të vinë, së ti... Qa që që një? Vëq me ekran të luj. Hale, lotë shku.
Qajo, hajde për të mirë e kije. Për të mirë e kije, loq. Për të shifmi. Më për që kije. Hajt. Hajt. Marja parët. Marja parët. Pare si zale, bëq. Që kisha pasat? Ma e mirë, që kije. Pëse morë plumat, se s'pas ke pluma i qështë. Shkaj duhet dhe kje me pështime, bit njeri. Veq me këshib, jo me pështim, kështu t'ja si. Listo non t'i kije, ve. Pa mjafto me vëllaj, musha, u musha me pluma dhe dole. Si duhet. Pa e pa ta cenën e pa ndër pështim. E bit njeri. Me pështim. Bile pak mu munue... Veq me t'kollme. Veq me t'kollme, ose mu t'u e fri. Që, këtu. Kejti kina, këtu veq lojtarës kina. Cësë gojës. Bokser kina. Me t'kollme që i mit njerëzit kina. Vetëm se video e ime, s'ka me video në te. Shumë fort këm bit. Shumë fort këm bit. Shumë si kjeni me vlo. Sot i ma. Voli me, ka nëj loj që i e i dyti. A, ka nëj loj që i e i dyti. Ja. Ha? Ja. Ska, ha? Ose di me lyt ose s'di me lyt. A ka nëj loj që s'di me lyt? Ha? Ska. Mine kraftin. Mine kraftin, te. Minecraft, o, sëmi. A, Minecraft, ane. Mine kraft shkruat. Në Google kur ta lipi ishe shkru Minecraft, nuk e kru Minecraft. Që del me A, step. Kushto e që da? Zalojnikin. Zalojnok. Bërë do parë, më zlushër da. Ka dhe e bëllis e ekipo për parë, për kësit e se kështë të anadon për pare. Ma një me ekipo për pare, ka dhe drejtë. Shkove. Aja, pas kemi ta, bravo, ala të kapë. Supply drops incoming. Ata pare? $5,000. $5,000 të da? Jo, dhe sa i ka. A tre vejta e, ne? Ka të janë, nuk dhe t'ma. Ty me zvejtin më se ze, se boti je. Që po në qepi këdina? Kjo bot ti as nuk e kimri as fazën e botit më thonë. Zalojniki, alo. Oh, shumë fort atë vite. Shumë fort. Oh, u mit njëri bëli. Zona e rëmit. A dhe dy vejta i kje. Ajde ta shok nga kime e bo vini me parë. The win. Opa. Ama pas ke niksi, bëtë da. Jo, bëllë, që kësën. Pas ke niksi ti. I niksi, a pas ka ben? Ki dhe me marrë, a ish... Kumë që mund, është ma që me marrë. Shumë, se kije, o... Kije, o, amater. Opa. Qajo! Last one! Hajde, lotëshkë. Hajde, bë, ku kam shenjë, bë, ki? Ti maj forë se të ja? Pa, maj forë. E priznot, apo? Pa. Shë që një herë një folit dishka që ishtë duhet. E, maj forë. A dhe unë jam maj forë se të ja? Ja, ti e shansa si këtë. Për ti hiq, garan. Për bulin dhe shë shansa s'ka. Hiq. Ane... Fugi ti shkoj që atë e fugi. Ama të fitoj bulin. Hajde ma, dil, o, shqiptar! O, i smet. Pa, nuk o shqiptar, se më ka shqiptar, kish dal, dheri ishte, 10,000 herë kish dal. Shto, nalt. Lele, u ka ngushtu shumë zonë, ama ki lëtari fort për më shef koka. Shumë zhivë se ta. Lele, dhe më prishi në ero ata. Lele. Dil me mu, ti dhe se të, lele, i ta baje, lele, dile. Ka atë në zonë është njerë. Ka zonë është. A e fitu ma? Po. Po, lëtë shka. Dhe maj së nga. Nga e se për një të rëgjitë. Dime, s'ki drejt me folë, ma. S'ki drejt me folë, ma, kur zgjo heqë. E pata dhe jo. S'ki drejt me folë. Pido klipi ishte kjo e pata dhe vetë bulli ka dire mu kerejt. Primeti si se erë luzer është ta. Luzer, ta. A zënë mare që i luzer është kalëzë. Fol. Ska një e pat pat. Pa nejë sa Allah të një shmenit me baba në kulit ka. Kini me pa e pat vetë edhe halajcin me grusht e kum rokë si Rocky Balboa e jam bo. Ja, hu. Jo, për që ati. Okej.
E kena bëdhe një logo të rejt, që të muni me po logon. Kjo është logo e jonë personale, do me thonë. Ka dizajnu Valdrini, falimderit shumë, është një djallë shumë i talentum. Po shumë i me a gjithë linkin me pasë që është edhe që farë puni me banë. Kurse për juve, po du mi u thonë, keni shkrujt shumë mesajët të one, pytje shumë keni bohe rrëth gamingeve, rrëth videoklipave, qa kina me bohe, pse kina me bohe, qysh kina me bohe. Nëse do një shkru një apet të Instagram, jem pin, do me thonë mesaj në DM. Nare telefonin! Nëse do një shkru një mesaj, do me thonë. Kur të bohën disa pytje pak ma shumë, në fakt ka pytje shumë, po kam i zgjedhë do për i tëjnë, edhe kam e bo një videoklip me përgjigje, dhe me thonë kina mi ju përgjigjë juve, edhe aty kina mi anëzirë emrat juve, dhe me thonë që i kini bo pytjen me emrat e juve. Kështu që nëse do një mësaroni, shkruni në Instagram pytje që ka të keni. Edhe për fond mësaroni me bo subscribe kanalin, nëse do një me bo sa ma shumë videoklip api neve, edhe nëse do një me bo sa ma shumë një metin të hup. Që kjo, bërë në subscribe. Bullin të fitu. Edhe bullin të fitu. Une... Edhe ki të nejtë të nëjqizu, e. Une veç të nejtë të publik se dënimi, shka me bërë, dënimi e bërë vetë. Okej, falem deri shumë, shihemi videoklipet e tjera.